Shqipëria renditet e para për numërin e turistëve që hyn nga porti i barit. Fundjavën e kaluar është shënuar një numër rekord turistësh me destinacion Shqipërin që hyn nga ky port. Shqipëria renditet e para pasi redh 66% e tyre kanë zjedhur të udhëtojnë drejtë vendit ton, të ndjekur nga 24% që kanë zjedhur Greqin dhe vetëm 10% janë drejtuar Kroacis dhe Malit dhe Zi. Në bastë të këtyre të dhënave, shi qartë një rritje e numërit të turistëve italian drejtë Shqipëris, e cila dëshmohet me numërin e lartë të grupeve të kampingut, si dhe grupe të ndryshme të rinjë që vizitojnë vëndin tonë. Si pas autoritetetve italiane në portin e bajt, këtë fundjave në registruar 61.000 udhëtarë dhe 14.000 makina. Shifra këto që të regonjë të ndes në rritje të personave që zgjedin të udhëtojnë me traget në krasi me javë në partë të muajt gusht. Si pas autoritetetve portuale, fluxi i udhëtarëve ka silë vënesa në akomodimin e pasajgjereve në për tragetës i dhe ka shkaktuar blokim të trafikut në sheshin Marizabela. Si pas komisioneri të portit të barit Francis Mariani, rritja numit të pasajgjerve ka ardhur si pasoj hartimit të platformave të favoshme dhe mbështetjes publike për të gjithë operatorët privat. Mariani ka shtuar gjithashtu si infrastruktura në betet e problem dhe qeveria duhet i kushtoj më shumë vëmëndje porteve të jugut.